kaloj me njerë në Korç, pasi një gjarë rëndë shëgjistruar atje, një mësues është arrestuar për ngacmim seksual. Kam kolegun Gjensil Shkëmbi, për të tjera detaje dhe për të parë të gjithë një gjarë, Gjensil, të përshëndes, qëfar është kënë gjarëje? Qëfar detaje shkemi? Përshëndetje. Atër, absolutisht është një ngjarje rëndë e ndodhur, atë paktën është sinjalizuar ditën e djeshme, mëngjesin e ditës së djeshme, ku është arrestuar Bledar Duro, mësuesi i arteve pamore pranë shkollës 9-vjeçare Sotir Gura në qytetin e Korçës. Pikërisht profesor Bledar Duro, i njohur në Korç edhe si piktor, por edhe si mësues në dy shkolla, jo vetëm në shkollën 9-vjeçare Sotir Gura, sepse ai ushtron profesorin edhe në një shkollë tjetër, dyshohet nga policia të paktën sipas akuzave zyrtare se ka ngacmuar seksualisht dy vajza, dy nxënëse 14-vjeçare, nxënëse të shkollës Sotir Gura. Në komunikimin e saj zyrtar në policia e Korçës bën me dije se pikërisht Bledar Duro i ka ngacmuar seksualisht këto dy nxënëse nëpërmjet aplikacionit WhatsApp. Burimet e siguruara bëjnë me dije se ka qenë fillimisht njëra prej tyre, ajo e cila në pranit të psikologut i ka treguar gjithçka, duke më pas biseda ka vejuar edhe tek prindrit, të cilët kanë marrë vendimin për të shkuar drejt komisariatit Korçës për të denoncuar këtë ngjarje të rëndë. Ka qenë pikërisht policia e Korçës, oficerët e policisë gjyqësore, ata cilët kanë sekuestruar telefonin e Bledar Duro për të kuptuar nëse ka qenë pikërisht kjo vajzë apo ka edhe vajza tjera, të cilat janë ngacmuar seksualisht me fjalë nëpërmjet aplikacionit WhatsApp, dhe zbuluar se Bledar Duro ka ngacmuar dhe një vajzë tjetër. Pra, janë dy vajza të cilat u janë zbuluar mesazhet në aplikacionin WhatsApp, ku pikërisht mësuesi Bledar Duro i ka ngacmuar seksualisht. Të njëjtat burime bëjnë me dije se është pikërisht profesor Bledar Duro ai i cili njihet fillimisht nga komuniteti si një person me probleme për sa i përket alkoolit, të paktën kështu thonë burime nga policia, edhe pse dua ta specifikoj edhe një herë që nuk është vetëm mësues vetëm në shkollën Sotir Gura, shkollën që ju shikni mbrapa meje, ai plotson orët edhe në një shkollë tjetër 9-vjeçare, po ashtu është edhe njihet edhe si piktor në qytetin e Korçës, po ashtu ka patur më parë edhe një biznes për sa i përket kryerjes së tatuazheve. Normalisht që hetimet vijojnë për sa i përket Bledar Duros me akuzën e ngacmimit seksual të të miturve, ndërkohë që deri në këto momente kjo është deklarata e policisë Korçës, ende nuk kemi të qartë se çfarë kanë qenë bisedat konkrete për sa i përket mësuesit ndaj dy nxënësve të cilët janë të klasës së 9, janë dy nxënëse të klasës së 9, të cilat u e zbuluar mesazhet, pikërisht mesazhe seksuale nga mësuesi Bledar Duro. Gjithsesi, shkëmbë, shumë faleminderit për të raportim. Atje ti vetë, nëse do ketë detaje të tjera, ne jemi këtu për të mësuar gjithçka çfarë ka ndodhur, një ngjarje e rëndë kjo.